Ministrja e Infrastrukturës Belinda Baluku dhe Drejtori Autoritetit Rrugor Shqiptare Viz Berberi u premtuan një rrug të re banorve pran rinasit në 5 maj, ditën që protesta qytetare detyroi tyroj qeverin të tërhishe nga vendimi absurd për ndryshimin e lëvizjes drejta aeroportit ndërkombëtar. Dy zyrtarët e lartë deklaruan se brenda korikut do të kryohi një aksi rrë rrugor që do të lehtëston të lëvizjen e qytetarve, por edhe aksesin në aeroport. Kreu Kreuja rëshës theksoj se kjo rrugë e re do të jetë një aks nga ishre parti vjetër ushtarak drejt terminalit të rinasit. Në fakt, nuk bëhet fjalla spak për një rrugë të re, por thjesht një luster e cila nuk është e qartë se sa do të ndihmoj Fluksin e mjeteve në një prej akseve më të rëndësishme të vendit, autoriteti e rrugor shqiptar ka shpalur së fundmi tenderin për rehabilitimin e rrugës së ish repartit ushtarak për në aeroportin e Rinasit, që në emërtim është lehtësisht e kuptueshme se nuk është ndërtim rrugë, por thjesht rehabilitim Po ashtu, edhe fondi për këtë tender, vetëm 320 milion lekë të vjetra, e tregon qartë se qeveria nuk kanë dërmen të shpenzoj shumë për lëvizjen e mira familjeve që jetojnë pranë zonës të rinasit. Në fillim të muajt maj, autoriteti rrugor shqiptarë, vendosi që të lejon të kalimin vetëm me një sens në rrugën e rinasit. Ky vendimi pas të duar shkaktoj revoltën e banorve të zonës, të cilët pengoheshin aktivitetet e tyre të përdiqme. 4 dit pas këti vendimi, qeveria u detyrua të tërhiqej dhe lejoj qarkullimin normal në aksin rrugor.